Kosovës përshkrimi, historia dhe simbolika. Sfondi e kaltër të thellë që simbolizon paqen. Në sfondin e kaltër, në mes është vula e Kosovës. Përmbajtja e vulës. Shqiponia e zezë dy krenare, simbol kombëtar i Kosovës dhe i shqiptarëve. E përdorur në flamurin e Gjergj Kastriotit, Skënderbeut. Me 1405-1458. Pastaj në luftrat e lirisë e Kosovës kundër Otomanve, 1878-1910-1912. Origjinën e ka te Leka i Madh, Aleksandri i Madh. Gjergj Kastriotin e quan Skënderbej, si pas Aleksandrit të Madh që kishin origjinë të përbashkët, prandaj e mori simbolin e ti. Sfondi i kuq simbolizon fuqin. Mburoja simbolizon karakterin mbretëror të Kosovës. Në dy sfonde anash është vendosur nga një stelë. Stelat simbolizojnë lëvizjen e diellit dhe të jetës. Kan origjinë antike shqiptare. Fusha e kuqe dhe e zezë simbolizojnë flamurin kuqezi të Skënderbeut, sfondin e kuq dhe shqiponjën e zezë. Baneri i bardhë mbi mburojë dhe shqiponjë simbolizon ngjyrën e bardhë nacionale të kapelës plisit dhe veshjes së bardhë të kosovarëve dhe të shqiptarëve në përgjithësi. Është përdorur në flamurin e imperatorit Justinian, që ishte me origjinë nga Kosova, Dardania. Në baner shkruan Dardania. Emri antik i Kosovës, që shpjegohet me fjalën e gjuhës shqipe Dardh, që do të thotë vendi i dardhave, Dardania. Dardania ishte mbretëri antike ilire shqiptare. Ylli gjashtë cepësh është marrë nga flamuri i Skënderbeut, quhet Ylli i Skënderbeut. Është përdorur si simbol nga ilirët shqiptarët antik dhe korrespondon me stelat e mburojës. Flamuri i Kosovës përdoret nga presidenti i Kosovës që nga viti 1992 pas mbajtjes së referendumit për pavarësi me 1991 dhe pas zgjedhjeve presidenciale e parlamentare të Republikës së Kosovës me 1992. Populli i Kosovës ka filluar ta quaj flamuri Dardanis me emrin antik të Kosovës. Kënga e cila quhej Kushtrimi i Kosovës, apo dikush i thot Kur ka ra kushtrimi në Kosovë, është këngë të cilën e kanë kënduar burrat gjatë viteve 1908-1910. Është një tekst i denjë me të gjitha elementet artistike muzikore. Mua nga një herë më kujton muzikën e Beethovenit, Simfoninë 9. Është një këngë që ka dalë nga njerëzit, nga populli, dhe që është kënduar. Ne duhet t'i afirmojmë të gjitha vlerët që kemi, qoftë historike, qoftë vlerat autentike, apo të traditës sonë, sepse janë pjesë e kombit e identitetit tonë si shtet dhe si shoqëri. Pjesë nga intervjua.